Dhe ç'a mund të bëj për shembull një estetiste se un shikoj shumë perukeri që thon mund të bëjmë fryrje buzësh apo vetullat microblading apo ka hyrë edhe kjo metoda që me anë të fillerave mund të drejtosh pak mundën gjithsej këtë. Për këtë të fundit është një ndërhyrje që është tmerrsisht e rrezikshme. Ata që janë mjek të fushës e dinë se për çfarë flas. Të tjerë duhet ta kuptojnë që filleri në hund është një nga ndërhyrjet më të tmerrshme që nëse shkon diçka keq, komplikacionet mund të çojnë deri në verbim. Prandaj nuk është një gjë aq e thjeshtë saç mund të bësh vetullat microblending apo një tatu të buzës, konturin e buzës apo një pastrim të thjeshtë fytyre. Duhet kemi parasysh, çfarë janë gjërat të cilat nuk konsistojnë në injektime, substancash medikale, po që janë vetëm me aplikime të disa lloje acideve, pastrusve, kremrave, këto teknikat e microblending që janë, si thua, një fruarje që ne i bëjmë lëkurës dhe përdorimi i disa pigmenteve, bojërave etj., semipermanente, permanente, varet se si i kanë. Këto janë gjëra mini-invazive që i bëjnë estetistët kryesisht. Ndërsa, gjithçka që injektohet një pastrim fytyre me një acid që ka një përqendrim shumë më të lartë, pra depërton shumë më thellë në lëkurë, bën një djegje më të madhe, këto janë gjëra që duhen bërë absolutisht nga mjek, nga profesionistë të fushës, njerëz që e kanë studiuar lëkurën, njerëz që e njohin trupin, njohin anatominë, njohin integritetin e indeve, njohin shumë gjëra dhe dinë dhe rrisqet e këtyre ndërhyrjeve. Prandaj, doja ta bëja edhe një herë këtë thirrje që drejtohuni gjithmonë te profesionist. Ka shumë profesionist në Tiranë. Mos merrni oferta, mos merrni këto paketat që shikojmë shpesh në mediat sociale. Po, është e mbushur për shembull Instagrami, bëj këtë se ke falas atë. Diçka që është realisht mjekësore, kushton një soi, si sot, si nesër, nuk ka pse të jetë me ofertë verore apo me ofertë fundjavë. Sepse një shërbim mjekësor kushton një soi. Nuk kemi ne pse ta ulim për Shën Valentina apo për 7 Marsin. Patjetër ti mund të bësh një paketë, ke dikush që vjen bën një shërbim më të thellë, mund të bësh një dhuratë, po jo të ulësh shërbimin bazë. Ti mund të ofrosh paketa dhe si të shfalënderime për pacientët e tu. Dhe të mos harrojmë, ne kemi pacientë. Nuk janë klient. E dëgjoj shpesh këtë dhe nga klinika, klientët tan janë më të bukurit. Nëse ti je mjek dhe je profesioniste, nuk e përdor dot termin klient. Ti nuk ke market, ti nuk ke spa, ti ke klinik mjekësore. Prandaj. Po, e tmerrshme kjo që filleri i hundës mund të shojë deri në verbim. Po, është një nga më të rrezikshme, të cilën unë kur e kam parë dhe me disa oferta kam thënë, "Okej, okay, këto goca nuk e din çfarë po bëjnë, ose nuk kanë bërë kurrë një shkollë, ose këto se kanë bërë në anatomisë, sa më pak të dish, patjetër aq më i fuqishëm ndihesh, kur ti nuk e kupton se çfarë ndodh, ku kalon kjo vena dhe kjo arteria dhe ku drenohet e të gjitha këto." Praktikisht ti ndihesh zot me një shiring në dorë. Por këto lloj trajtimesh realisht mund të çojnë në verbim. E kam shumë seriozisht këtë gjë, sepse kur e kam nuk po e përmend pse është diçka që dua ta bëjnë vetëm tek unë apo ke disa kolegë të mi që e ofrojmë këtë si shërbim. Është realisht jetë kërcënues. Po. Pyetje personazheve nga pamfleti. Cilat janë prioritetet e tua në jetë? Një podcast nga Anja.